Që është në kasullë muaj? Dhe, Gazmen, duhet ndalim të kjo qështja e raportimit nga pjesa veriore e vendit, ju prani përvoj gjatë në gazetari, keni kaluar në disa etapa rrëdhë zhvillimeve pjesën veriore të vendit, por duket pra se po vjen drejt vështërsimit, sidomos puna gazetarve, pasi në vazhdimësi janë cak i sulmeve të personave të maskuar. Po, nëse vazhdojnë kështu, atëherë dhe të jetë shumë keqë për gazetarin, për gazetarët në ratë parë, më thënë për gazetarin, për informimin edhe për publikun, sepse nga një situatë ku gazetarët nuk ngucëshin, më thënë prej palve, për thonë ashtu që janë përfshira në këtë farë debatin barikadus edhe policë këton, gazetarët kanë raportu panaj të lashtë madhë në deri tashë. Sa do që jenë shohë, jenë ofendu në është anajherë, po kështu fizikisht, edhe në këto rastet e fundit, dhe me thonë jenë shumë trona. Rasti javës kalume me Harisin edhe me Elsadin, edhe me Agonin, kameramanin, u duk që jenë shumë i ranë, po fatë mirësisht pështun palëndime, po kjo është, që me thonë, është shumë dramatik. Me thonë, kur në ka njësë informacionin e parë që jenë lëndu me makinën, me gjamin e makinës që është i thymë, unë ka menu që është situatë paka shumë njëjtë si herën e kalume, i ka gjuti kush, e ka thy gjamin edhe këta si janë lëndu. Po mandej, shumë shpejt mërë informacionit që i ka lëndu,